Mirëmbrëma miq të dashur, po takohemi edhe këtë diel në emisionin Distrikt. E sonte të flasim për një temë e cila na ndjek çdo herë në fakt, fjala për të bukurën dhe trendet që nga fillimi i vitit 2025 e deri sot në cilësinë e të bukurës, ndryshimet dhe trendet e fundit. Pikërisht për këtë temë kam zgjedhur një panel fantastik sonte, ku kemi 3 karaktere të ndryshme duke folur për të bukurën. Kam kënaqësinë që në anën time të djathtë të prezantoj Afërdita Paçaratën, ikone e bukurisë. Afërdita, mirëmbrëma dhe mirë se vjen. Mirë si u gjeta. Po ashtu, për të folur për këtë temë, është edhe doktori i estetikës Albion Saliaj. Faleminderit. Albion, mirëmbrëma. Mirëmbrëma. Ndërsa për fund e kemi lënë jo rastësisht edhe Iqbale Hudutin. Iqbale, mirëmbrëma dhe mirë se vjen. Mirëmbrëma, faleminderit për ftesën. Iqbale, po e nisi me juve. A mendon se ka ndryshuar koha në fakt prej kur gratë kanë investuar para ca vitesh tek vetja deri më sot? Po, ka ndryshuar në krahasim me të kaluarën, mirë po çdo etapë, çdo kohë e ka atë trendin e vet. Edhe në kohrat e lashta, nënat e tona, gjyshet e tona, ka pas prej tyre që e kanë mbajt veten në mënyra të ndryshme dhe kanë qenë të privilegjuara, sepse bukuria është një gjë që Zoti e jep, fytyrat, vijat e fytyrës e tjera, mirë po për Zotin nuk ka asgjë të shëmtuar. Pra Zoti nuk krijon shëmti, po mvaret na si e klasifikojmë bukurinë qoftë përmes miseve. Këtë vit misi është përzgjedh me këto vija, me këto nalësi, me këto flokë e tjera. Mirë po ditëve të sotshme bukuria ka kalu pak ato, gjithse diçka që është e bukur, ajo ta qetëson zemrën. Diçka që e tejkaloni, ajo është një bukuri e egër. Prandaj sot bukuria është trend edhe është e mirë kur të na thonë, për shembull, unë shkoj në vendet e huaja në për konferenca dhe më thonë, "Ua, sa femra të bukura, sa vajza, gra të bukura pas ka Kosova." Ndoshta tu nis prej meje, mos lëvdohet. Se unë po e shohin nëpër internet. Kështu që është komercializu bukuria, ka hinë komercializëm, por nga aspekti psikologjik tash po flas, gjithashtu edhe lën defekte shpirtërore, psiqike me kalimin e kohës, nëse teprohet. Prandaj çdo gjë që është me mos, ja vlen me rujt bukurinë, me mbajt bukurinë, sepse është një kënaqësi. Kur është gruaja e bukur, burrit i jep kënaqësi. Kur është nëna e bukur, mban trupin mirë, motra, vllau, jep një kënaqësi. Po. E përmende edhe misën edhe disa standarde që kështu e bojnë një farë për kufizimit bukurisë, edhe u kriju në një kohë, bile ka pas vrull më të madh ndoshta viteve më të kaluara se sa në 2025-ën, ku vajzat janë ndiku jashtëzakonisht shumë prej motrave Kardashian, ose kanë pas një influencë tepër të madhe për fryrje ose egzagjerime të vijave të fytyrës. Qysh e sheh këtë ndryshim Afërdita? Tash po shkojnë duke u kthy nga naturaliteti. Dhe me thonë, këtë fund vit kemi pas shumë që kanë heq edhe fillerat. Trendet e këtij viti, do të thonë, është sa më pak edhe më bukur, më thjesht dhe më natyrshëm, gjë që edhe pak mundet mu krahasu me kohën e viteve të 90-ta, ku nuk ka pas presion prej mediave, prej rrjeteve sociale, për me shku drejt perfeksionizmit të një bukurie ose të standardeve të përcaktuara prej ndonjë ikone ose prej ndonjë grupi të njerëzve të cilët edhe i shohin si idol për pamjet tyre. Mendoj që tash edhe mjekësia edhe trendet e salloneve të bukurisë shkojnë ka ajo që mu kujdes më shumë për shëndetin e lëkurës, po favorizohen këto aparatura që nxisin kollagjenin, për mirëmbajtjen të pamjes së lëkurës, jo të egzagjerimit me tretmane cilat e ndrojnë identitetin, por në kuptimin e ruajtjes së autenticitetit të
individit të një personit. Ftyrës, pra edhe të Po. figurës. Do me thonë, po vedisohemi nështë ma shumë që ma mirë është me shku ka mirë mbajtja, se sa Ka nga dalja e modestia. vijave, ose me u egzageru edhe egzagerimet të tepër të Albiona, po. Patjetër, po. Albioni është doktor edhe i cili merret pikërisht me këto trajtime pra të fytyrës. Sa ka ndryshu prej fillimit vitit 2025 deri sot Albion, kështu me që jemi në fund vit, a ki vrejt ndonjë dallim që vajzat po kërkojnë më shumë heqje ndoshta ose ktimin të kjo që po thot edhe Është vështirë me fol për një periudhë shkurt, relativisht 12 muaj ose një vit, por nëse flasim për 4-5 vitet e fundit, është një trend interesant në estetik, një trend që shkon prej sport miksia estetike, është një disiplinë që synon ka synuar korrigjimin e defekteve të ndryshme të fytyrës apo trupit, por tash më shumë është e fokusuar në ndryshime ose në përmirësimin e shëndetit përgjithshëm të lëkurës dhe faktorëve tjerë që ndikojnë drejt për drejt në lëkurë dhe jo vetëm në lëkurë. Pyetja paraprake qysh kemë falë? Ndryshimi, pra, heqja e fillerave është bo një trend. Tash po i shohim shumë vajzat u kthy në naturalitet, se ka qenë një presion që tha edhe Afërdita që o kriju një farë standardi i bukurisë që gjithçysh do këtë bukur nëse i ka buzët ma shumë volum. Po të kuptoj, kjo është për shkak të përmirësimit ose avancimit tepër të madh të mjekësisë të regenerative. Tash mjekësia estetike lidhet gjithçysh edhe me mjekësinë regenerative, kanë dalë shumë produkte cilësore dhe të ndryshme që ndikojnë drejt për drejt në përmirësimin e shëndetit lëkurës edhe në parandalimin e plakjes. Të kaluarën në estetik ose të një kirurg plastik ose të një mjek estetik, personi ka shku pas moshës 45 vjeçare ose kur e ka pa vetën që është plak. Tash trendet janë komplet ndryshe. Fillohet trajtimi prej moshës 25 vjeçare, e tutje, domethënë krijohet një lloj parandalimi se sa trajtim. Po, është vërtet se tash i shohim edhe parandalim. plakjen, ose ndoshta moshat që janë më të shtyra nuk duken të vjetër sa i nduk në vitet e kaluara. Shembull, sot e kemi shumë personazhe që janë moshën 60 vjeçare, edhe janë personazhe televizive, po duken e kanë pamjen shumë rinore, edhe të freskët, se ndoshta e kanë mirë mbajtur më shumë vete. Shumë e vërtet. Kjo është thash fal mjekësisë regenerative dhe biostimuluesve të ndryshëm që kanë dalë në treg që krijon një lloj parandalimit të plakjes përmes produkteve shumë cilësore që janë jo të dëmshme, si aminoacide, acid hyaluronik, etj, mos bëna shumë shkencor që mos... Po e lënë më shumë të mjekësisë, po ndoshta është edhe vetëdijsimi Po apo ne jo. kisha shtu pak edhe në këtë pjesë, domethënë qëndron që mos me përsërit ajo çka e tha doktori, po është edhe rëndësishme edhe mënyra si kujdesemi në bazë aditore për veten. Bukuria është një koncept që shikohet prej këndvështrimeve të ndryshme. Domethënë, nuk është një njeri i bukur vetëm në pamjen fizike, po është edhe se si ndihet, edhe energjinë që e ka, aurën rreth vetes që e reflekton, e ajo vjen me kujdesin ditor, mënyra se si ushqehemi, se si jemi në harmoni me vetveten, ushtrimet, pastaj edhe komunikimi me njerëz që i rrethojmë, që rrethohemi. Do të këto ndikojnë në ato se si e reflekton ti vetveten edhe pamjen tënde. Pra, po mendon që është reflektuar tek shoqëria më shumë edhe një ndërgjegjësim që po e kuptojnë që bukuria vjen prej brenda. Definitivisht, unë besoj në faktin që një njeri që duket fizikisht bukur është për faktin se kujdeset për veten, kujdesi për veten është një domosdoshmëri, nuk është një egoizëm, edhe ajo kur kujdesesh për veten është një shprehje e dashurisë ndaj vetes edhe respektit për veten. E në momentin kur i ke këto për veten, ke atëherë mjaftueshëm i jep edhe të tjerëve kujdes edhe dashni. Po, padyshim Prandaj që ajo qetësia e brendshme e njeriut reflekton edhe jashtë. Gjithmonë është lidh me, siç thash edhe para emisionit, Rumio është një prej sufistëve, filozofëve, thotë, nëse sheh diçka të ligë jashtë, të keqe jashtë, ajo ligësia është brenda teje. Nëse sheh diçka të mirë,
bukuria është brenda teje. Çka është Iqbale, po pikërisht me Kjo këtë ajo qetësia e E brendshme brendshme. e trupit reflekton të vijat e fytyrës. Mere me mend, ti tash gjithmonë me nejt kështu e mbrollur, gajlet çka I kam ato, këto brengat, andej këndej, fillojnë me dal vijat, send, këtu e Rrubat. tjera e tjera. Pra krejt kjo lidhet Po edhe ty me qesh më na psiqikën. dojë. Po dhe po dalin po ma Janë pak ma të dal. bukura, rrugat e buzëqeshit. Ato janë, me po që thatë ju, sot po plaken vajzat ma herët. Nuk, unë Ma mendoj... ngadalë unë menova, jo ma herët. Ma ngadalë. Po. Po vetëm unë po e shoh që unë kam pa vajza që janë 30 vjeçare, nën maskën, do me thënë ato I kanë vijat ma shumë se unë që jam 59 vjeçare, 60. Kjo është për arsye se për shembull, po e marrim rastin praktik. Unë kur në jetën time që deri në 50 vjeçare, kur nuk kam përdor sherk. Ndonjëherë na I darsëm edhe më duke vetja diçka si s'jam ajo Iqbalja. Por nuk është mirë mbajtja me medikament, me këto gjanat jo alkohol për pastrime tjera e tjera. Po, në fakt, Nonat e tona e kanë majtë mirë mbrajtjen me ujë, me sapun, ashtu thoshin përpara. Mirë po, edhe janë kujdes. Për shembull, kur shkojshim në për qytet, nona ime më thoshte mu që me nonën, kur ka shumë diell, mos dil, se na s'kemi majtë syza atëherë, syza diellit. Mandej, nona ime 82 vjeçare më thoshte, kur unë tash I shoh në për këto klipe që kanë kinezët, këto fenë, thoshte I bëjsh masazh fytyrës kështu në këtë pjesë jashtë, për të heqet fytyrës. Thot bukuria, profeti thot bukuria e femrës është e duart. E nona e me këtë fjalë nuk e ka ditë këtë këshill. Mi paja gjithmonë na mësoj këtë duart kur ti lyni, kur ti pastroni fytyrën, lyni me krem edhe duart. Do me thënë nuk është mirë mbajtja patjetër me qenë me këto medikamente ndryshme, me këto, si pi thoni ju, suplimenta. Krema në fakt. Krema e që të sende. Edhe nër kremën nuk shihet ajo e vërteta. Nër kreme, çdo kush, edhe na, ndonjëherë detyrohemi me buzëqesh. Po, nëse na hek atë kremën tonë që e kemi qitë, na jemi të mërzitura, na jemi të demoralizuara, të shkatruara. Kështu që prap kjo bukurin që e mbajmë veten, edhe kjo e sjell një pozitivitet të tjerat. Prandaj mendoj se ma pak me I përdor për mendimin tem, unë vetë që kam praktik, vetëm ujin e përdor edhe një krem që marrë është me të emrin asaj kremës, edhe nuk kam kur njëherë probleme me fytyrë. Edhe kur nuk është shumë bukur të ndërhyj. Po e vërtet. Ama edhe gjendja shpirtërore, veç që to microblending që I kum bo, A është e lejushme me dojnë me bo microblending? Kur nuk ka diçka në Kur'an fix, çka është ndaluar, është edhe ndëshkuar. Do me thonë është ndaluar alkoholi, prostitucioni, mishi derrit, disa sende janë të ndaluar. Ato edhe ndëshkohen, vjedhja ndëshkohet. Ndërkat këto gjana as nuk mundemi mi thënë mëkat, sepse nëse shkon sot në Arabi, një grua 100 vjeçare merr, ajo I ka qëtu 3 shenja, veç shkruan tattoo in ancient time, për shembull, para në kohën atë më të lashta. I kanë këtu 3 rema, gratë. Këtu kam shku në, për shembull, në Irak, e kam pa një grua plak I kishte 5 pika. Thëshëm se 5 pika, unë jam prej filan fisit. Do me thonë, tatuja me islam, jo të gjithë, se islami ndahet në disa sekte, me qindra sekte, jo të gjithë është haram. Shumica thonë, mund të bosh, po duhet me një mas. Intervenimet estetike, me një mas. Intervenimet estetike rasti microblending. Po, unë jam microblending 59 vjeçare. Që dojnë me shku, mos me dojnë prej vijave, shambull, tek doktori edhe bojnë ndërhyrje, ato nuk është dhe me thonë... Shiko, une po flasë se kur është në çështje të fetvave apo dekreteve, unë nuk flasë nga ajo çka unë mendoj. Po flasë prej njerëzit që e kanë vërtetu se për me dhënë një dekret duhet 50 dietar mu mbledh. 50 dietar thonë kështu, nëse duhet me intervenu, sidomos në fytyrë, nuk është haram nëse nuk e tejkalon masën. Për shembull, unë kam intervenu sepse kam defekt. Më janë dobësu kimet e vetullave edhe kam bërë. Korrigjim. Mirë po,
është ma keq për mua kur ngritëm mëngjes edhe shoh veten pa vetulla, disa pa lidhje më Ndikon duket. psikologjikisht. Ndërkaq sot kur shkoj, une me një microblending që e kom bë, sa bukur më duket vetja. Edhe kjo i jep një pozitivitet. Çdo gjë që t'jep ty mundi mirë, s'ka nevojë me pyet a është haram, a halal. Okej. Po Ka në nëse fakt të që vjen shumë mundi vajza keq, ju pëlqen i bën me undi mirë, nështë edhe kjo mbushja e fillerave, ka vajza që po i shohim, Iqballa ka pas me hyj edhe në Big Brother, po, kemi edhe personazhe që kanë përveç fytyrës edhe në trup, pra shumë intervenime, edhe i bën me undje mirë. Qysh kishit mendu me reagu? ato janë çpak teprume për mendimin tem, po për shembull nëse e bëj unë një datë kur jam gëzu, një datë martesës, një datë fëmija parë kur më ka lind, i dyti, i treti, apo një lule, apo një emër dashur, qose e bëj, ajo më jep kënaqësi sa herë shikoj. Ma une me pa këtu për shembull me bë fytyrën e një personit, kur e Po ajo këshyri, pastaj është shija e saj. po shija e saj, Është kur- zgjedhje është zgjedhje zgjedhje personale, është e vërtetë që po, unë për bravo, shembull dita, ku unë për ndërlidh me- veti nuk e... unë e kam këtu emrin e Artit edhe Arbës, fëmijëve të mi, edhe që Sa kur bukur. asnjëherë nuk pendohna që e kom Shumë e vendosur. bukur. Do thonë kjo është e ta kur ti Shenjta, vendosin dy një sende diçka shenjta. simbolike. Simbolike. Po, kjo pastaj Mos është me çështje tepru. shijesh. Dikush ka dëshirë me bo figurë, dikush një shkrim të vogël, aty, po, veç kështu më interesojnë Po dhe unë po përgjithësi. du me bo, po du të me shku me këshu naj grue që, femër që bona. A për dita, me këtë që e tha edhe Iqballi, shembull që viteve të kalume, çantat e make-upit ose të grimit janë kur shumë të vogla. Gratë kanë pas nështë një krem thjesht, nuk janë investu dhe atë shumë. Ndërsa tash ka serume edhe krema pa fund, shumë trajtime, tretmane që investohen jashtëzakonisht më shumë Unë shembull. mendoj që kjo është një avantazh për femrat, kur ki më shumë zgjedhje, po në anën tjetër është edhe një presion për me mujt me bu për zgjedhjen e duhur, se çka më u përdor për me qenë në shërbim tonin, për mos me qenë ndam të asaj cilën e merr për me përdor. Mendoj që është e rëndësishme me u konsultu me njerëz profesionist adekuat kur është në pyetje çështja e aty që i diskutum fillerave apo e implanteve, çka do qoftë. Nëse të bën mundi mirë edhe shesi një defekt trupit, në masë të duhur, dhe prapë thë, masa e duhur varet prej standardeve që ja qet njeriu vetvetes, jo prej standardeve të shoqërisë. Atëhere është diçka që e bën mundi mirë edhe e reflekton mundi mirë. Se thash edhe njëherë, bukuria nuk ka të bëj me vetëm pamjen e jashtme, por edhe me ato se si ndihesh, si të bën mundi vetë. Po. Nuk ka kujdesi ndaj vetës nuk lidhet, mendoj, me moshën edhe me trendet. Kujdesi ndaj vetës lidhet me ato se si kujdesesh për veten, sa ki respekt për veten edhe për jetën tënde. Aty janë futen edhe shumë gjana tjera që janë kujdesi ditor, ushtrimet, ushqimi, mënyra se si e trajton veten. Po, pa diskutim Meditimi. që Po. edhe Gjendje. këto të bojnë një anë të tëndën psikologjike me undje ma mirë kur do kësh bukur. Po, ti e ki edhe një vajzë, shembull, që është në fazë ndoshta të adoleshencës Po, akoma. Arba edhe- është 18 vjeçare. 18 vjeçare. Kur i sheh këto shembull që dalin edhe kanë intervenime kirurgjikale, çfarë këshille i jap? Sa i thu që mos me ushty ose me u ndjen presion ose cila është ai sugjerimi jot që ti Apo ti ndoshta i thu? doktori, i thotë. Është me rëndësi Ose Alvionit, normal. çka kish sugjeruar me këtë marrë, është e rëndësishme për mua. Këshilla ime ndaj Arbës është që gjithmonë me vepru edhe me kujdes deri në masë që bëhet mundi mirë për veten e vet, jo për me u përpjek që me i pëlqy të tjerëve. Kjo ka një diferencë shumë të madhe në rutinën cilën ti e bën për vete, në bazë ditore apo e bën për me u përpjek me ju pëlqy të tjerëve. Kjo është dallimi cilë duhet mos me zhvesh pas. ajo nga Identiteti identiteti i saj. vet. Mos me zhvesh, Po me kjo po qenë- krijohet një farmanie pastaj, po Albion. Njerëz Po- shkojnë për një trajtim shumë të vogël, po dikur gradualisht të shohin veten që po dalin prej vijave. Po, patjetër, unë mendoj që secili person që ndjehet mirë pas një intervenimi kirurgjik, duhet me e bo ato. Për shembull, ka shumë raste që shumë vajza dhe djemë tri që operojnë
hundën për shkak se, për shembull, ton jetën e ka pas atë problematike, ka pas si breng, edhe me të vinë shumë probleme tjera, probleme me vetbesimin, probleme shoqërore, sociale. Kështu që nëse atë person, ajo ndërhyrje e bën të lumtur, ai person ka me qenë shumë më i mirë për shoqërinë, ka me rezatu pozitivitet më shumë, kështu që pse jo, pse mos me pas një intervenim kur e rregullon komplet psikologjinë e atij personit edhe jetën e atij personit. Po, ama në fakt afërdita po e potencon disa herë që ushtrimet fizike janë shumë të rëndësishme. Po ne shohim që tash ka ardhur trendi edhe i formësimit të viteve dhe ti e praktikon m'duket, se i kam pa në Patjetër. që edhe para dhe pas. Qysh i trajton këto pacientët që nuk a ja u sugjeron një herë me bo ushtrime, a direkt vazhdon me procedurën? Normalisht, ushtrimet e kanë vendin e vet, kurse edhe rritja volumit në regionin e viteve apo gluteuseve e ka vendin tjetër. Është shumë interesant se kur patëm fillu me body filler ose me përdorimin e fillerëve në regionin e viteve, Çfarë lloj shumica e materialit aplikohet? është acid hyaluronik i pasur. Pra është i domethënë, njëjtë është sikur ai që substancë vendoset n'buzë. pak a shumë, po veç është i destinuar për regionin e vitheve ose gluteuseve. Shumë ka qenë interesant sepse në fillim shumicën e pacienteve që i kemi pas kanë qenë trajnerët fitnessit. 3 ose 4 pacientët e para kanë qenë trajnerët Interesant, fitnessit. informatë Shumë ka interesante. qenë interesant edhe për neve, sidomos është një region ku pjesë laterale ose t'jashtme të vitheve ose regioni hip dips që quhet Ansoret, anglisht, apo? ansoret, është shumë vështirë që ta arrijen të plotësohen me ushtrime. Në fakt më duket trajnerët zakonisht që ushtrojnë fitness, ansoret i kanë shumë se është një lloj ushtrimi që pikërisht ansoret nuk theksohen. Patjetër, është Pra, muskuli kryesisht medial ku trajnerët, bën tërheqjen e gluteuseve dhe nuk duket edhe shumë bukur, kështu që kanë ardhur me i përmirësu me bë një balancim, Po. jo me sasi shumë të madhe. Tash mjekësia estetike moderne ka kalu prej volumizimit shumë të madh, që ka qenë kaluarën, më shumë në regenerim. Do me thonë, shumë pak persona tash kërkojnë me rrit volumin në njëre, qoftë tyrë, qoftë trup. Më shumë merren me këtë pjesën regenerative, këtë pjesën e Kisha pas një antiplakjes. pyetje. Ju si mjek a i pyetni për shembull pse dëshiron me bë? Sepse çdo Patjetër. gjë që ka e bëjmë na Ne- për tjerët, nuk e ndim qetësinë. Patjetër, Se na bukuria krijojmë- natyrale të qetëson. E A vërtet. bukuria që është e egzagerume, ajo të krijon egërsi. Kemi femra që janë shumë të bukura, po qatë shumë e kanë tepru edhe krijon egërsi. Mandej nëse shkojmë te gjeneratat e reja, më falni, ndoshta jam demode, ë? Bile vajza Patjetër, jo, tash qasja moderne çato është që dashta me ne ditë. krijojmë se mos me këshyr veç anën e jujt komercializmit. patjetër, ne krijojmë një qasje të personalizume ose individuale për secilin klient apo pacient, sepse ka shumë gjana apo faktor që ndërhyjnë te pamja estetike, qoftë mosha, qoftë raca, qoftë gjinia, qoftë stili jetesës atij personit, qoftë problematika atij personit për Pra, çka e ka bën një ardhur. konsult paraprake për Patjetër, gjitha bëhet një këto. konsult Sa detajume zgjat- sa paraprake zgjat rreth ky- 15 minuta. Ky proces që ose mbajtja e atij filleri, sa ka rezultatin? Varësisht prej llojit fillerit, varësisht prej mënyrës së injektimit, por zakonisht fillerët zgjasin rreth 6 muaj deri 1 vit. Pastaj ka nevojë për me ardhur prap pacienti apo klienti për me bërë një korrigjim të asaj sasie, sepse është një substancë që trupi e përthith. Po. Do me E absorbon. E absorbon. Po ashtu pak a shumë njëjtë sikur edhe në trajtimet të fytyrës. patjetër, patjetër. Iqbale, ke pas me hyrë edhe me qenë banore e Big Brother. Unë kisha shtu para Big Brother, se kam që me rëndësi tash, kisha shtu edhe këta. Nga përvoja ime, nga bagazhi im jetësor, se kam zyrën për konsulta psikosociale, për familje, po ma shumë për bashkëshort. Do me thonë, një femër, kur vishet bukur, rregullohet bukur, makjazhin e tjera, ka prej tymve që e kanë një qëndrim. Do me thonë, veshja në një farë mënyre, edhe dukja nuk të bën njeri.
Thojmë, nëse nuk je njeri, është e kot, qitë makjazh, qitë atë peqen, çka dush bën nëse nuk je njeri në brendësi. Prandaj këtu vajzat në Kosovë më shumë po japin rëndësi pamjes së jashtme se sa asaj të brendshmes. Prandaj unë kisha pyet vajzat e reja për mu vetëdisu. Ndoshta është pak pyetje banale. Por ose kisha thonë një mashkull, i cili ndoshta tanë natën ka shku me femra të liga, të pamoralshme. Dhe në mëngjes e sheh një femër shik, të veshme, teprume, me lymje me send, besoni që nuk kish thonë ajta kisha pas grue edhe nan për fëmijët e mi. Po vetëm kish thënë bua sa e mirë për tjera punë, për avanturë. Prandaj vajzat shpeshherë po e humbin edhe shansin e tyre për mu njoftu me fatin e duhur, fati i cili e bën nën, se tash e bën grua, e bën Po, me një tani këto standard. janë Prandaj- vlera edhe çështje të shihet Po, njerëzve të ndryshëm që prandaj nuk ka e djem përcaktojnë të më. cilët i duan ato femra, po edhe nuk janë për mu prek. Nuk janë për mu prek. Kjo pastaj është ndoshta Kiti që unë Po, bashkë tem misin e tjetër. pashën Big Brother, misi, si e pati emrin, në Shqipëri që shkoj kjo e Kosovës. Brikena, po. Brikena, tha unë s'kam të dashur. Çfarë misi, çfarë grua e bukur nuk kam sa të dashur. Edhe shumë një vajzë e formume. Do me thënë, nëse e bëj unë një bukuri, njerë du të me pyet vetëm pse po e bëj. Zoti i don rregullësit, e don pastërtin, ama nuk e don ti me dal prej formës që Zoti ta ka kriju. Nëse ajo unda që mendon ti nuk përshtatet për veten, për fytyrën tënde, nëse ajo und del prej formës që ka kriju Zoti, na e kemi lëndu Zotin. Sepse nëse hundat bëhet e vogël, tash ka me dalë diçka tjetër, mollzat do të me rrit. E kështu kjo bëhet varg. Prandaj, unë i preferoj vajzave të reja të jenë sa më natyrale, le ta përdorin makjazhin. Bile që pyetet afër ditën, që thatë ka sot ato çantat janë më të mëdhaja. Le të jenë më të mëdhaja, por unë kam shku në Gjermani, kam jetu në Londër, Zvicër, më beso unë nuk kam pa vajzat makjazhuara sa kemi nan këtu në Kosovë. Kjo është e teprume. Mirë po e kemi keq kuptu modernizmin, sepse na mundemi me u vesh, po kur shkon punë, okej, do të mi vesh patiket, me punu, se duhet me fitu. Po, mu më duket që tash jemi të shku edhe të e kuptu pak. Edhe unë e kohëve të fundit i kam pa, përsa tash unë e kam vajzën 18 vjeçare dhe i shoh shoqet e saj, rrethin e saj, edhe janë shumë ma natyrale, ndoshta se një gjenerat para që kjo është për falëndërim është Zotit. një trend cilin tash janë të ndjek jo veç se na, po edhe në krejt botën edhe që është përcjell. Realisht para disa viteve ka qenë një trend që është kanë qenë ma të egzageruar. Ka qenë një presion ma tepër mendoj i rrjeteve sociale që i ka shty me u duk në perfekcion, edhe atë perfekcion e kanë marrë duke u bazu në idole të ndryshme që jënë prezentu me anë të filterave të ndryshme që nuk kanë qenë real. Tash ka ardhur një periudhë kur është kuptu edhe më shumë janë të fokusume vajzat në rezultatin e fundit dhe qëllimin e vetë. Mendoj që janë të vetëdijshme, e shoh prej mënyrës se sa është trend me u marrë me disiplinën ditore, me ushtrimet, po flas gjithmonë për rrethin cilin mu më rrethan, për shoqërinë pikërisht e konkret vajzës time, ku e ka prek kohën me ato se ku kanë me shku me ushtru, çfarë ushqimit shëndetshëm me hongër, edhe me çfarë produkte më kvalitative dhe më duk sa më natyrale. Gjitha janë me flokë të gjata, të bukura, të pangjyrosne, natyrale. Një tempo që ju shkëlqen, që edhe tash është trend. Shkëlqimi i trendit është diçka që është in. Ta flet edhe vetë doktori. Është natyrale. Patjetër, vajzat e reja janë shumë të përgatitura
kur Shumë. vinë në konsultime për me bo një trajtim estetik. A Do ka më thonë, kanë ajo shumë informata. raste që vinë është atë drejtohen me foto, ose tash janë Ka këshirin pak... raste, për janë më të rralla. Gjithmonë, qasja jonë është për me kriju diçka, si që tha më herët edhe Afërdita, diçka autentike. Nuk do me thonë që buzët e X personit ose një personit të famshëm janë gjithmonë të bukura. Kur krijon diçka autentike, është diçka personale edhe bukur për atë person. Po. Kështu Edhe që kur është diskrete. Pakës. patjetër. Kur është diskrete që më pyete për Big Brother, për shembull, aty nuk ka diskrecion. Po, Pra veç nuk ta ka mbaron shumë, Albioni edhe po. kthehemi. Kështu po, që e përmbyllim ja vlen me me Big. cek që gjenerata e re janë shumë atë përgatitur dhe gjithmonë kërkojnë trajtime sa më natyrale, edhe din sakt se për çka kanë ardhur. Tash në fakt e kom pa në shumë trende që më shumë orientohen te këto trajtimet e lëkurës, që kanë dalë edhe disa trajtime të reja, kjo e salmonit edhe Patjetër. fytyra me shkëlqy, me qenë do me thonë sa ma më pamje rinore dhe ma të freskët. Patjetër, kjo ka të bëjë Po, përsëri me Nuk mjekësinë. përjashtohen edhe këto rastet që akoma u jepet shumë përparësi edhe më shumë bëjnë zë, ndoshta këto ekstravagantet që dalin edhe E reklamohen. vërtet. Çfarë konsulte ju bën ti pacientëve kur vinë, ose çfarë trajtimi psikologjik a ka, se kjo edhe ndikon pak a shumë, ndoshta një gjendje dopt momentale mundet me hi me bu një trajtim Shumë që e i vërtet. bjen Ne pak a pendohet më shumë, vonë. ne pak a shumë do të me qenë edhe psikolog. Me të hyrë pacienti do të me bo një analizë të thjeshtë, mas pare edhe të pamjes së tij, po edhe të veshjes së tij, edhe mënyrës komunikimit. Gjithçka, nëse jeni psikolog i mirë, din me vlerësu se për çka ka ardhur ai pacient apo klient. Normalisht konsulta zakonisht gjatë edhe deri në 15 minuta, edhe së pari dëgjojmë klientin se cilat janë dëshirat e tij, ose a dëshiron me ndru në ai formë, ose me rrit volumin në ndonjë pjesë caktuar të fytyrës apo trupit, dhe mandej i bashkëdyzojmë mendimet për me arrit diçka nëse jo, Natyrale, ndoshta. po, diçka autentike dhe natyrale që për atë person Unë mendoj shkon që më kjo është shumë. suksesi funditës, që me u dok bukur, po edhe me rujt pak atë sharmin edhe naturalitetin. Identitetin, edhe Patjetër. mos me harru qëllimin e fundit që e ki, sepse thash kujdesi nuk lidhet me moshën, por me respektin ndaj vetës edhe jetës tane. Kur kujdesesh për vetën, kujdesesh edhe për të tjerën. Edhe për Se nuk veten. është bukuria, nuk ka të bëj vetëm me pamjen e jashtme. Çka Por edhe investon me më shumë shumë. ti Afërdita tek vetja? Cili është investimi që e gjen veten që e bën më shumë ti? Ndoshta mundet me qenë i fytyrës, Janë i disa trupit. gjana që punoj, po seni i parë që është më i kujdesshëm është ushqimi, mënyra se si ushqehem, edhe kujdesi, investimi në balansin brendshëm mental. Që do me thënë, kom kujdes që në baza ditore të meditoj, të ushtroj yoga ose ndonjë ushtrim tjetër, e pastaj në rendin e dytë vijnë tretmanet e mirëmbajtjes së fytyrës ose tretmanet e bukurisë Po cili është vizuale. diçka që ka shumë vajza dhe gra që ndoshta nuk e kanë këtë luksin e kohës që me gjetë çdo herë mundësinë me ushqy mirë, në vend të ushqimit ndoshta përdorin suplementet, kolagjenet e vitamina ndryshme që Unë gjithmonë e jap një përgjigje kur njerëzit më pyesin çysh po gjejnë kohën, edhe mundësinë. Na kreti kemi 24 orë në dispozicion. Është çështje e prioritetit, se cilën gjë e prioritizon për veten tënde. Do të thonë, a e ki pra nuk më është lehtë me arsye marrë koha. një suplement, një mbushje, apo e prioritizon me marrë një mënyrë natyrale të ushqimit. Nuk mendoj që është koha, po është çështja se çka prioritizon për me investu në vetveten. Ushqimet i përgatit vet? Kryesisht përgatiti vet, tash mos me tepru, shumë rrallë ushqejem jashtë, Më pëlqen, e kam dhe pasion pushimin. kështu që Kjo jam po ta letoj ka do me thonë këtë procesin që me pas edhe ushqyerje të mirë që normalisht që ndikon jashtëzakonisht shumë. Cili kishte qenë përveç ushqimit, ndoshta ai rituali që nuk e te kalon asnjëherë kështu, ose ja u sugjeron gjitha vajzave që me u duk bukur? Shumë të rëndësishme ka me nis ditën me ujë, do të thonë hidratimi është një prej pjesëve më të rëndësishme, për arsye se reflektohet edhe në pastrimin e organizmit edhe në lëkurë. Është ritual që nuk e te i kaloj,
Ushtrimet, gjithashtu, është pjesa e dytë që janë të domosdoshme. Nuk do me thonë që duhet koha e ton ditës për me shku deri në gym, ose mu kthy, se ti merr 2 orë, ushtrimet munden me u zhvillu edhe në hapësirën ku je në dhomë të fjetjes, në dhomë gjumit, në zyre, gjatë kohës pauzës. A mund është në zyre me ushtru realisht? Po ka ushtrime që mund Pa është i me pas vonë krejt zyre. pajisjes, pa i pas... Jo, nuk do me thonë, trupi ka nevojë për lëvizje, kur zgjohemi në mëngjes, nuk kemi nevojë për një kafe me njëherë me fillu ditën. Trupi jonë është i krijuar që si të nisim ditën me lëviz, mu hidratu, e pasaj me fillu me kafe, çaj, ose me një ritual që ti ja krijon vetes. Okej. Albion, çka është ajo që ja u sugjeron mas shumë të përveç pacientëve që i ki ndoshta, edhe shoqeve dhe rrethit për lëkurë që është diçka e domosdoshme si ritual që më kon e shëndetshme lëkura. Po du mu lidh me bisedën paraprake, çdo gjë është e ndryshueshme përpas gjenetikës. Do me thonë, krejt tjerat janë të ndryshueshme edhe që mundemi me i menaxhu sa më mirë. Normalisht përkujdesja ditore është shumë e rëndësishme. Është njëna prej pjesëve themelore edhe për me bo mirë mbajtjen e atij trajtimit që e kemi pas, për shembull një trajtimit estetik. Gjithashtu edhe kujdesja ndaj moteve ekstreme, siç është temperaturat shumë të larta dhe temperaturat shumë të ulta, krijojnë stres oksidativ tepër të madh tek lëkura, edhe do të me pas kujdes. Përndryshe gjithmonë të shkojnë ka trajtimet më natyrale, më regenerative. Ka tash mjaft pajisje në fakt që po e stimulojnë këtë. Edhe pajisje laserike, por edhe pajisje... Cilat janë pajisjet që tash po u japet më shumë përparësi, se kemi ndëgju shumë që përpara kanë shku edhe në solariume më shpesh. Shembull, po tash pak ka ndryshu, nuk është që i praktikojnë edhe aq shumë, sepse ka pas shumë lajme që janë kancerogjene dhe lëkura dëmtohet, në fakt, lëkura dëmtohet edhe prej rrezeve të diellit edhe. Patjetër, ato janë emitim i rrezeve ultraviolet që kanë ndikim negativ në shëndetin e lëkurës, edhe duhet me qëndru sa më larg tyre. Normalisht, kujdesja ditore mbetet thelb në estetik. I bukurisë. Edhe i bukurisë. Okej. Unë e njëjtës pyetje ja kisha dhënë kështu. Hani pini edhe mos e teproni. Edhe dëgjojeni veten, nëse të pihet pi, nëse të hahet ha. Mëngjesin hanem më të kalorishëm që mundeni. Drekën ndajeni me shoqen, a darkën jepjani djallit. Mendoj kjo është një formula më e mirë që më ka ndihmu gjatë tërë jetës. Dhe normal unë për veti kam qenë 1-2 muaj në yoga, vetëm me qëllim me bo një krahasim. Okej, unë nuk jam kundër meditimit budist, apo jogës që vjen nga to vende, por nëse unë për veti e kam një jogë apo stafate cila është pothuajse e njëjtë me jogën e budistëve, ajo është namazi. Namazin që e bëjmë bëhet edhe rutinë, bëhet edhe praktikë, edhe në ta mban freskinë, edhe fytyra kur lahet 3 herë, 5 herë në ditë për abdes e man shkëlqimin e vet. Edhe shpirtënishti mas atyre gjithë lodhjes punës në mes ditës, e ke 1 orë pauzë, edhe i thush, krejt largohuni, me shef, me ato, me këto, krejt largohuni. Edhe hi në meditimi, për ndryshe do në të thot, hy në meditim, edhe mos mendo për kurgja. Do ka që unë hy në meditim, edhe mendoj, në emër të Zotit të gjithë, më shirë ploti. Falëndërimi i takon Allahut. Më shiruesit, më shirë bërësit. Iyake na'budu wa iyake nasta'in. Vetëm ty të adhuroj dhe vetëm prej teje ndihmë kërkoj. Marr frymë me unë e mbushi trupin tem me energji, me pastërti, me fjalët e Zotit dhe e pastroj energjinë e keqe duke nxjerr jashtë me fjalët e Zotit. Kjo është meditimi që unë e praktikoj që 50 vite. Pra ka lloj-lloj meditime.
Na normal jemi të njoftuar edhe për këtë lloj meditimi, por edhe për ato edhe për këto nuk Po, kam po, kundër, është e vërtet, në fakt edhe Ramazani zbon është edhe njëna prej me qenë, kohëve ku njerëzit e gjejnë veten në një po, farë meditimi dhe ndash qetësie. mbrëmje, une Po. kur shkoj mbrëmje prej shtëpisë edhe kemi probleme me klienta, me gjithë, ndonjëherë ndikohem në zyre, për kur shprehen gratë, burë janë problematike, atje, edhe tham, o Zot, tash vetëm me ty du me nejtë. Ajo E faktikisht gjenë është vetën veç duke me meditu, vetën. pra në një Mirë farë po, formë edhe ato që ta gjyshja ime Afrodita. thoshte, edhe lopa merë frym. Po mos e qit, pa fjallën e Zotit, mirë. pa la ilaha illallah Po, po, frymën. Në Prandaj fakt, kjo është meditimi vlerësoj, islam, po, është mesazhin. krejt ndryshe prej meditimit budist, edhe prej jogës. Joga, për shembull, unë kur kam bë jogën, i kam bë namazin. Po, e gjenë se cili vetën në Po, atë formën e po. vetë se ku e gjenë I ka qetësinë formën të njësoj si ndryshme. të namazit. Po, Kështu po që kryesisht i po lidhemi- preferoj vajzave që le të mirën edhe me namaz, edhe me meditim. Nuk ka nai Po. ku me diçka problematik të madhe. Edhe nëse e ke qitë makjazhën, abdes duhet me pas. S'ka dert, hy në namaz pa abdes. Po, Tash mu më shajnë të hauxhallar qysh me hin namaz pa abdes. Po unë po i tham, hyni në namaz edhe pa abdes. Edhe pa abdes. Me rëndësi është ti medito me Zotin tanë. Sepse Zoti ty të njeh pas të po mirë, po, kjo temë tjetër pastaj që ndoshta kërkojnë... kjo lidhet me meditimin dhe me bukurinë, sepse abdesi Bukuria tas prej jam branda, dhe më po, thonë po brenda pajtohemi edhe gjithë jashtë. që gjithë vjen reflekton në fytyrë reflekton jashtë. edhe etj, jashtë. etj. Me që jemi edhe drejt minutave të fundit, edhe pse koha kaloi shumë shpejt, kisha dashur me marrë prej secilit nga një mendim për fund, po e nisi me juve Iqbale, ki pas me qenë edhe pjesë e Bigut, në fakt Po. edhe lidhet me temën, ki personazhe aty përveç femrave, ka edhe meshkuj që kanë ndërhyrje estetike, Po. që janë Ljabi edhe Ludo, shembull, Albion me siguri ki analizu ka pak këto personazhe. Nga aspekti fetar. Qenë mesazhi yt nga aspekti fetar? Fetar, apo e doni nga kur aspekti ishe fetar. Bian edhe Meshkujt të cilët i hekin vetullat, përveç nëse është tepër leshatok që duhet mos më dok si babadimër, por Zoti e ka kriju mashkullin me pas mjekër. E femrën nuk e ka kriju me pas mjekër. Edhe nëse ka najkime andej këndej, shkon e pastron fytyrën e vet. Meshkujt të cilët i përngjajnë femrave janë të mallkuar. Kërkoj falje, po unë duhet ta them ato çka e thon dietar, çka e thon Zoti, çka e thot profeti Muhammed. Në pika të shkurta. Kurse si nuk bën ndërhyrje të meshkujt përveç në raste deformimi, ka pas aksident, Ose korrigjimi. diçka tjetër. Ndërkaq për femrat, Zoti është i bukur dhe i do bukurit. Edhe kjo është bukuri te mashkulli, te doktori që po e shoh. Edhe te Afërdita është bukuri. Për Afroditën. Edhe Zoti thot është i bukur, edhe unë e du bukurin. Sepse ti kur e prezanton veten me bukurinë që ta ka fal Zoti, normal një thjeshtësi a jep një si me thonë, jo fasad, po një Mendova ngrohtësi. thash mos e keni mendim kështu specifik për që ato personazhe masi ke pas edhe me Hara, qenë. është e ndalume, rrepsisht është për meshkujt, është e ndalume sepse i përngjajnë gjinis tjetër. Edhe një femër e cila bëhet si mashkull, edhe për ato është mallkimi i Zotit, kur i vije, unë nuk e dëshiroj, po dëshiroj të gjithë të pendohen, sepse dyert e pendimit janë shumë të vështirshme se sa dyert që kanë stagnu me ato edhe nuk dojnë me ndryshu. Prandaj shpresoj të i hapen dyert e pendimit, mirë po femrat pa tjetër të na majnë imazhin e Kosovës që na i kemi gratë shqiptare, që na i kemi burra me mjekër, Po. si mik... Po. Si Adem Jashari. Ka ndryshime do me thonë edhe Mitë tek Sokoli. mashkujt që investojnë tek pamja e tyre edhe Iqbale apo thotë që është haram në këtë Po, aspekt mallkim ndryshimi është, është të prej mashkujt. Çu sheshati këtë pjesë? Për mua një mesazh për fund se cilin person që e bën mirë të ndihet ajo ndërhyrje estetike edhe rrit vetbesimin e atij personit, unë e inkurajoj që të vazhdon me atë Nuk ka rëndësi gjenie në fund ditës, gjithë Patjetër. kemi dëshirë me u dok bukur Patjetër, edhe me përmbush njësoj si ato. femrat edhe mashkujt kanë qef me u dok bukur, normalisht jo me i përngjo gjinisë femërore, po me i përngjo gjinisë mashkullore, se edhe gjinia mashkullore ka bukurinë e vet. Po, patjetër. Afërdita, cili kish me qenë Mesazhi mesazhi? për
dy gjini, do Po. me thonë, është po e karakterizoj për vajzat, me që deri tash diskutum për çështjen e intervenimeve edhe trendeve, është shumë e rëndësishme me kuptu që bukuria nuk është perfekte, me rujt identitetin për çfarë do intervenimi që e bëjnë, edhe normal mos me krahasu veten me të tjerët, po me kriju një vetbesim në autenticitetin e vet dhe në pamjen që ato e kanë. Kjo Po, është një mesazh. Ke qenë edhe opinioniste viteve të kalume, para 2 Vitin e viteve. parë, kur A është- vitin e parë. Edhe çfarë mendimi ki kështu në përmbyllje të kësaj teme për këto që i përmendëm, domethënë vajzat që po e japin një farë mesazhi që po ka shumë vajzat që janë duken pak ma vulgare ose ma ekstreme në pamjen e tyre. A, Apo e përfaqësojnë shoqërinë tonë? Në fakt, projekti i Big Brother është një mini shoqëri e vogël, po aty personazhet mundohen me kriju lojra të ndryshme që me ardhën pa edhe me dallu prej njëri tjetrit, e në fakt nuk besoj që janë karakteri identik i asaj çka janë në jetën e përditshme, sepse rrethanat e jetës në një hapësirë të mbyllur ku aty janë, deo mas të bëjnë me u sjellë ndryshe edhe me paraqit një personalitet edhe një personazh tjetër. Po. Kështu që nuk isha thonë ndonjë vlerësim që Ndonjëherë ndonjë edhe vajzë shpërthen, mundet me Afrodit. marrë, po Shpërthen ndonjëherë. po Se shpërthejnë, është po një nuk fenomen është, social, nuk Big është Brother diçka që është fenomen. e merr si shembull ose e merr si model për shoqërinë. e Sepse është një marrim si periudhë shembull dymujore negativ ku- mundemi me marr. Pozitiv. është një periudhë dymujore ku zhvillohet Tre. një dramë edhe krijohet një projekt për zbavitje më shumë e kisha qujtë. Po Pra zbavitje. nuk mundemi me trajtu si shembull, ndoshta që Po, me pas aty vlera ku ose tregohen, antivlera. ku tregohet, ku haptas tregohen, nuk ka vlerë diçka që e tregon. Po diçka që ka e ki në brendësi. Po. Edhe këtu në momentin kur po eskalon situata, atër brendësia e tyre po del për jashtë. Po. Edhe kjo është një problem shoqërisë. Prandaj unë them Big Brother është një fenomen social, një eksperiment social, sepse na kemi Edi, Dolce, Shkurte, Labinot, i kemi në çdo katërtën një mini shtëpizë e Kosovës. E që ka ta- një personazh Do me tilla. thënë çdo katërtën pesën e kemi. Mirë. Mirë po, mu nuk më pëlqen ajo që na mundohemi me tregu anti-vlera. Po. Se unë e kom thënë, po të kisha shku që më ka met shumë merak, shumë merak më ka met, po për shkak se dashnia edhe fati i jetës është më me rëndësi për mu, me më shtru diamante. Unë me bien për shembull, si një grua ajo shqiptare, unë kisha nxerr elemente, virtytet e ajo, se ajo OnlyFans nuk është profesion. As prostitucioni nuk është profesion. Lypet profesion është kur ka diplom, certifikim, e tjera, aftësi për atë punë. Prandaj mendoj se unë duhet të bien, ne që jemi, ata që janë shqiptar aty, Po. duhet nominim. Me Të gjitha. eliminua. Të me gjitha nominu. nominim, sepse ajo Mirë. mund të jetë e mirë për vete, Iqbala. ajo nuk ka Do profesion. ta flasim këtë edhe në një edicion tjetër Po. kur të jetë fjala veç për Bigun. Nominim. Unë Sot t'isha ishte kanë tema- aty, isha kanë një psikologe, Po. edhe kishëm pas material, një libër të tërë. Me kisha Ke diskutu. mundësi ende. Po, Po ki i mundësi shku. me ndru mendjen. Inshallah, Unë ju falenderoj shumë që ishit pjesë e distriktit Faleminderit Afrodita, edhe falenderit juve. shumë, Faleminderit Ajde për ftesën. Iqbala. Faleminderit shumë edhe juve emisionit edhe që pata mundësin mu taku me Afroditën, me Faleminderit. doktorin. E kishim Faleminderit. pika një kafe, ha? Po, knaqësi që ju pata, miq të dashur, ne këtu po e përmbyllim edhe këtë edicion të emisionit Distrikt, e së bashku do të shihemi të dielën e ardhshme. Deri atëherë, mirë mbëjtje.